përjetësoje identënde për mes shtyp shkrimit. Besoju profesionistëve të shtyp shkronjës dhe shtëpisë botuese Millennium Iri. Përvoja e dy dekadave, teknologjia moderne dhe përkushtimi stafit të specializuar realizojnë një gamë të gjerë produkte që marrin formë sipas kërkesës së klientit. Libra, revista, fletpalosje, katalog, mjete promocionale me logo të personalizuara e gjithçka tjetër vjen në formën më atraktive. Nëse kërkoni të jepni jetë një ideje, e jani në shtyp shkronjën dhe shtëpinë botuese Millennium i ri. Millennium i ri, ajo që ju duhet për të lënë gjurmë.